Ministri i Ministrisë së Mbrojtjes Armand Mehaj. Pa kush e kishte dëgjuar këtë emër që e theksoi kryeministri Albin Kurti kur prezantoi kabinetin qeveritar në kuvendin e Kosovës. Por Armand Mehaj është i njohur në qarqet ushtarake. Oficeri që shërbeu në ushtrinë norvegjeze ka marrë të martën zyrtarisht drejtimin e Ministrisë së Mbrojtjes, detyrë të cilën ja dorëzoi para ardhësi i tij Anton Çuni. Ky i fundit ishte i emocionuar në ceremoninë pranim dorëzimit të detyres, pasi tha se është i sigurt se projektet dhe kauza FSK-s drejt integrimit të saj në NATO po e lënë në duar të sigurta. A i shtoi se këtë bindje ja forcon fakti që ministri i ri është një ushtarak i cili ka një karrierë të suksesshme në një nga shtetet antare të NATO-s, Norvegjin. Besoj që dhe ju do të ndjehi prenar, edhe zbashku me ushtaraket, me zyrtaret e ministrisë, do i realizoni të gjitha ato objektiva të cilat jenë në realizime sipër, po edhe ato që ju do i të ndërtoni në të ardhme. Vetë Meja i tha pak fjalë për veten, duke vënë në theks faktin se vjen nga Mërgata dhe se ka braktisur gjithçka për të shërbyer vendit. Kam lënë familjen, kam lënë punën për më ardhë me shërbi vendit. Na familjarisht i kena shërbi vendit. Edhe, unës kam qenë në Shqiper, po familjarisht e kena kontribu që kena me arritë ato qëllime që kemë pas, kështu se kam shërby misione tjera, do ato avancime do ja bi forcës tonë, ne do avancojmë forcën e sigurisë me arritë qëllimin e misionit, sigurisë, misionit që ka FSK-ja. Armand Meja i ka lindur në Iznic të Deçanit, ndërsa në vitet të 80-ta baba i ti, Kadriu, së bashku me dy vëllezrit e ti, kishin emigruar në Oslo të Norvegjisë. Ai u shkollua në shtetin Skandinav dhe në vitin 1999 ishte bashkuar forcave të armatosura norvegjeze për të shërbyer më pas në misione të ndryshme paqëruajtëse si në Kosovë, Irak, Afganistan, Afrikë Qendrore dhe Çad. Në këtë shtetin e fundit kishte edhe një kontingjent të forcave shqiptare, të cilëve u kishte ndihmuar Mejaj për ta përfunduar me sukses misionin. Për këtë kontribut ai u dekorua në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë nga shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së Shqipërisë, Gjemal Gjunkshi, me medaljen për shërbim të veçantë.